mos të vi keq se s'flet Bona, shumë mirë Boni. Dhe secili këtu mban veten, po lej këto. Shumë mirë bëri që s'foli Bona, lëre tani. Ishte normale që nuk do kishin komunikim aty brenda, se erdhi për qëllim tjetër, pse e vazhdoni këtë temë? Se e hapi. Po lëre pra mbylle. Edhe ti, mos i jap shumë, që atë ditë në darkë. S'më foli, mos i jep shumë gojë, s'më foli, s'më foli, s'të flet pra. Nuk të flet. Do të pyes ty se çfarë Nuk të flet. Se i të ikë shtëpi o agresivitetin, qetëso. Qetëso. Po le se ma caron kokën. Bona bona. S'është çështja jote, o Rozana. Është çështja ime. S'është e jotja. Jo, s'është e jotja. Po jo, më jo, është e jo. imja. Është një gjë që është zhvilluar këtu, dhe s'është e jotja, është e gjithëve këtu. Gjëra të cilat janë delikate. Po, po, vazhdo, të flas me murin. Mos bëu humor. Po, po. Lere këtë muhabet, e hapa me humor thua tani. Ta thash me humor. Lere pra humorin. E shef që kjo gjë mua më ngacmon. Ore zotri, atë ditë që kur dole këtu, the Bona s'më foli, po, pra, Bona kështu, Bona kështu, po, po, e minimizove fare Bona. Kush e minimizoi? Jo, më unë se fare. Sepse ajo goca ka qenë këtu. Ajo s'të lëshoi ty, e lëshove ti atë. Nuk e minimizova fare. Po ta minimizoja nuk do vazhdoja këtë bisedë tani. Se bie në kundërshtim me logjikën tënde me këtë që thua. Përmendi Bonën, përmendi Celin. Me këtë që thua bie në kundërshtim me logjikën tënde. Jo, jo, përmende ty atje. Lëre këtë muhabet. Po pra, në qoftë se unë e përmend, atëherë do të thotë që nuk e minimizoj, dëgjo kur të flasim. E minimizove, po lëre tani. Dëgjo, dëgjo dhe pastaj përgjigju. Jo paralel. Jo pa kujdes ti. Ti kujdes, ti kujdes. Ti kujdes se është e tretë që thua këtë çmend. Ti kujdes. Ti kujdes shumë atje. Ti kujdes. Jo, jo, ti kujdes. Hajde, hajde. Ti, hajde, hajde ti. Mjaft. Çalli ke. Mjaft. Ti çalli ke. Çalli ke. Çalli ke. Po them të vërtetën. Është çështja jote. Të vërteta. S'është e vërtetë. Jo, mos është çështja ime, po që në momentin e parë që jam Jo, e vërteta jote. Nuk është e vërteta absolute. Mësohu të bësh dialog, jo të bësh deklarata. Mësohu të bësh dialog, jo deklarata. Le tani këtë muhabet. E nxore, ta kam thënë një mirë, ta kam thënë gjithë shtëpia. Nuk e ka nxjerrë njeri. Po, po. Fare. Nxora veten time në lodhinin. Mjaft. E atëherë, mos pretendo të ti dhe të qatë. Nuk pretendova atë gjë. Se thua fjalë që s'i kam thënë. Pretendova të flisja si njeri. Nga ana njerëzore. Po ti ça je avokatja? Se ti s'je treguar njerëzor. Ti avokatja je. Jo, s'je tregu njerëzor. Po çfarë je ti? S'je tregu njerëzor. Çfarë je ti, ma avokatja je ti? Se duhet të jesh avokat, të hash mendim. Ma lej këto muhabete. Ka goca që pranojnë të flasin, ka goca që nuk pranojnë dhe mirë e bëjnë. Po, Igor, lëre lëre atë, shiko tash similimet e tua. Po duhet ta respektosh këtë vendimin. Se s'më flet Bona, ma ama Bona, po Bona pra Bona. Ama Bona. O Rozana, atë lëvizje që bëre, unë s'e kam bërë. E, ti ke bërë më shumë, po lëre tani. Ke thënë ca gjëra më shumë ti. Si për shembull? Si për shembull që më njeh që 5 vjeç, si për shembull që se s'dua t'i përmend, ato te ai banaku aty kur ke qenë, kur s'ka thënë njeri asnjë gjë. Asnjë gjë s'ka thënë. Edhe po, edhe po, ke thënë ti më shumë. Po, për respekt atij burri që ka ndejt 2 orë me ty aty poshtë. Te lagja, mos ta kisha hap atë gojën. E, po i ke hap gojën për interesat tua. Çfarë lidhje ka kjo mo? E, e, ç'i ke këto ti më ke hap gojën, i jep gojës. Kisha fut. Po, i ke kam tharë edhe një herë, se nuk ishin tharë mirë. Janë tharë se? Dhe i ke te rrobat që i kam nxjerrë unë tek... Te kolltuqet, te lavanderia? Po, i ke aty, ke nja katër. Mos lini nam se edhe 48 jo, orë janë, që mos hapni temat... Dash flasin, dash mos flasin, se s'ma ka shpirtin Laerti në dorë mua. Boll, me pas frikë me thonë mendimin tim. Po zihem për Valbonën. Thuaj mo mendimin tënd, kush të tha? Vazhdo Laerti. Kush të tha, ç'i ke këto vazhdo Laert? As po të flas, as mos më flit. Sinqerisht e ke ti? Po, sinqerisht. E, mirë, vazhdo. Haj. Ka humori një kufi. O, sa mirë po më duket. Në këto muhabete. E, to Laert, më trego kufirin e humorit, ti mua se unë jam rrit me humor në shpi. Vetëm ti mos ma trego. Për mua, për mua, po, për mua. Tashi, për ty. Për mua, mos përmend shtëpinë tani prapë. Edhe mos i minimizo njerëzit. Mos përmend shtëpinë, lëri, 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 fol këtu me mua. Fol këtu me mua. Me ty, me ty po flas. Minimizimet, po. Nuk duhet përmend.